Kisha që vlazni, me kujtu vetën edhe juve me një figurë prej figura vdallu me shokëve të Ahmet alayhi salatu wassalam, fjala është për Abdullah ibn Hudhafën es-Sehmi, është një prej sahabive që është taku ose është përball me dy perandor të më të mëdhej të kohës tina, ose të kohës të Ahmet alayhi salam. Është fjala për perandorin Persian, Kisran, dhe Kajsar perandorin edhe për perandorin e Bizantinëve ose Romakëve se Arab përgjithsisht në këtë Evropa e Rumit thonë edhe është kapina e Rum Romak dhe qëllimi është kjo pjesë kënej Siri edhe ka perëndimi duke i përfshi domethënë komplet Bizantinë Romakë gjithë me qenë se ato janë dy perandori tani që kanë historitë e vetë dhe ndohen sidoqoftë Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas i gjëban marveshën e Hudejbijës me Kurejsht, pra marveshë 10 vjetë pa që me pasë me styne, atëherë shfrydzën rastin që ta përhapi islamin në pjesët e tjera, me fiset edhe kabilet e tjera, dhe shfrydzën rastin me i dërgu letër për andërve, mretërve, arabe dhe jo arab, me i ftu në islam. Edhe i zgjedh disa njerëz që me kry këtë emanet, me përcjellë, pra mesajin e pejgamberit sasën derit e mret, dhe prej njerëzve që përzidhen me shku në perandorin e Persis, që është realisht perandoria me madhe në gjatë historisë që njëhet, historinë po thëmë këto laike këta që e quinë, se përka për nga koha kështë edhe distanca që logaritin si perandoria me madhe, e zgjedhin pra Abdullah ibn Hudhafën me dërgu mesajnë e pejgamberit sasën. Me qenë se një uthim i rrezik shumë, dhe me thonë një vend i pa njohën, pe a ditë gjuhën e ati vendit, me shumë sakrifice dhe të lashe, e merë atë rrugë, deri sa mërin në palatin e ti, dhe normal, me vete ka këtë mesaj, dhe kur hinë në palatin e mretë dhe pritët, i bahët pritja, dënë mbreti ose perandori Kisra thot një këshilltarit vetë ose një njëri të vetë një roje që merre letrën nuk pranën me ajap subhanallah. Nështë kjo është një detaj i vogël po që është shumë i madhë për njerës kur pak ma në hëllësi me ndojnë senet thot të më ka urdhru për amir aso me ajap në dorë atim për amir më ka urdhru me ajap ati edhe pse nështë ati qëllimi është me mri letra DTI, nuk është edhe në fund me rëndësi 2-3 hape që dikur tjetër atë letër. Po thotë më ka urdhru për amesa me ajap mbretit edhe ati ajapi. Atër pranën e merë, e thirë për kësysin e vetë dhe hapë letrën dhe fillon me lezum. Bismillahirrahmanirrahim, min Muhammedin Rasulillah, me bismillah e ka shku letrën, prej, pra kjo letrë pra është prej Muhammedit i dërgumi Allahot, tek mbreti Kisra, Adhimu Faris, më thonë, madhria e Parisit, pra një shpreje që të regon madhrin e mbretve, eslim, teslim, ose wassalamu ala menit tebe al huda, po që Allah që mbi ato që ndjek udhëzimin, mirë po nuk nalet Kisra për andori me dëgju ma shumë. Momentin kër e shetë që ka përmend vetën para tinej, bënë me uqmen. Kush është taj? Arab të realisht, diri në atë ku, nuk i ka përmend kush. Se ose në konë pjesë që në konë në perandorin Persiane, ose në perandorin Bizantine, dhe pjesë që në konë Bedevin Shkretine, dhe kush të mirë me ta. Njerë që kanë jetu për një kafshot buke, goje, edhe zënë me dëgju edhe merë, e qkyn shkresen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe Abdullah ibn Hudhafe del pej palatit duke mos ditë çka e pret mirë po nuk vënën me rrugën e kthimit me qenë se perandori çan njerëz me kërku me gjithash po ai vetë se është kthy vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregon Sër përgjambejri sallallahu alaihi wasallam, mezzekallahu mulkehu,
Allahu e shkyft, më bëk faljes me thonë këtë fjallë, e shkyft më retnin e ti. Thonë e shkatruft, e ka shkatru letrën, Allah e shkatru më retnin e ti. Perandori Persian nuk njëhet mirë për asaj letrën. Edhe i dërgon letër mbretit të Jemenit, Bazan, që në atë kohë u konë në mretnine e Persis. Mirë po konë si një lojë pavarësi e mretnine në vete. Dhe thotë qëj dy njerët fuqishëm me masil atë robë. Dhe me thonë e në nëmblerësëm për Amin A.S. Shkojnë dy njerët në Meke dhe ju tregojnë që ajë mo në Meke nuk është. Po është në Medine. Mërin në Medine për mësme zgjatë shumë, mërin në Medine edhe takoni me pejgamberin e sëm, të regojnë që na ka qu mrejti Badan me të marë, nuk, faktikisht e shojnë që gjonat nuk jenë ma qysh kanë menu ose i kanë përjetu ose i kanë njoft Arab pa organizum, pa të ashtë një gjendje ku që 6-7 vite po bëtë që kanë shtetë në Medine edhe kanë ndryshu situata. Mirë po pejgamberin nuk i mundën shumë, sa shko një pushon i sonte, ajde një nesër. Më thonë, ju bojnë njerëzit konar. Kur vinë nesërit, thojnë, për çka jenë orë, thojnë që kështu. Mreti, kësë rojë, ka su mreti të unë fjallë, rrënë. Sa të shka të regoni mreti të juj, që unë realisht, së mujnë me orë, atë është e dishme, po, që mreti kësë rojë, është vëra, e ka vëra djali vetë. Ata jesin, habitin, ka pedin kë. Edhe nisen, shpejt, kësejhen dhe i tregojnë. Sa të kështu. Halo s'ka lajmë, faktikisht është në mbretnin e ti dhe halo nuk din kur gjë. Sot a diqka, sot po presëm. Nëse është e vërtet kjo që ka ajtë po e sot, sot a e shpega me rellohet. Nuk vanën shumë, djali i ti qënë letër. Sot kështu e kom vëro babën, direkt i tregon, sot edhe shprejt në ato që ku morë hak për i poplit, se faktikisht të regu i pas tjelë, shumë ka bozullon me ato, arsyet e tinej, dhe sot tash me mu nështru, mu. Mirë po kë, se për Amir kër i të regon, sot filo natën, krejt në detaje të regon, filo në di krejt, a i pranon islamin, dhe pranojnë edhe ushtarët persian që ju nërë me pru letren e mbretit, ato të paren edhe po presin tash përgjegje më këty, edhe ata e pranojnë islamin, se habitin diçka që në atë kohë u kone e pamëshme me u dit ashtu lajmet. Si do që tjetë, Allahu, këso është fillimi i shkatrimit për andoris ti, e që në fund funin e saj e konkuën e Omerit, radiallahu anhu, ku binë edhe palatet e bardha krejt ato. Kjo është pjesë e pare historisë. Pjesë e dytë e historisë e Abdullah ibn Hudhafës është ku në një betej për betejave në kuhën e Omerit, radiallahu anhu, në luft me Bizantint, kënej me Romak, zinë e trëb luftën. Edhe perandori i urdhën ushtrinë e vetë që me zonë me gjithë një rëb, një rëb lufte dhe me mapru, me testu qka është me këta njerëz, tënë këtë mitësi që e shprejnë dhe ati njerët, është fjallat për peramina i sa, dhe tënë këtë vendosmëri që kanë rrugën e tyne, në misionin e tyne, qka është me këta njerëz, se habitet, manitet, çka janë këta njerëz? A janë njerëz? Çka janë këta njerëz që janë në gjendje me bot gjithçka për këtë mision edhe për atë njëri? Edhe kur e zojnë për mesin e tjerëve, kanë zonë edhe tjerë, pa dyshim, e në zojnë edhe Hudhafën, Abdullah ibn Hudhafën, edhe tu e di që është prej shokve, dhe me thonë, për Amir Tajsem, jo për njerëzve musliman që e kam paranu islam për dikuj tjetër, ose endhe se kam po për Amir Tajsem, mirë po njerë që është taku edhe është për i të afërmit, për Amir Tajsem, njerëzve të afërm, e merë dhe i të regonë të ti e robë, i zonën robë. Subhanallah, jo që i propozën me liru, thot, bënu i krishterë. Thot, ku me ta folë lirin, edhe ku me ta folë gjysën e mretnisë tanë. Se për të kone letë, pjesën arabe, këtë shtetët Siria në i kaj ka posë, e bënë mretë edhe, se ashtu i kanë caktu të nëjë në mretë, që shme thonë, po mretë e kanë posë titullin. Thot e ki gjysën e mretnisë tanë. Thot ju korë.
Thot kur përmend çështën e besimit në Allah, në çështën e pejgamberit sa sa, thot kur këtë nuk e bëj. E merr, e lidhin, e kryqëzojn, edhe ordon shigjetarin me gjujt, po jo me çellum, po me friksu. Ha trupi, apet ja afron ofertën e tij, nuk pranon asesi. Derisa i urdhën ushtarët e vetë me dhezë një zjerën edhe me qitë një enë të madhe me vaj. Që e dim në shka është baj i nëzitë me të përblu. Edhe i marrin dy rëbë të luftës edhe i gjuj në atë vaj. Me herë ju qohët i dohet mishi pej ashti dhe me thonë qaq i vlumë të nëzitë dhe qaq i denim i madhë ose një farfur me një temperatura që madhe që ka qenë. Apet ja ofrën ato, dhëtë nuk prana, kërkesin. Atër i rëdhën ushtarët e vetë, merë në dhe gjune. Thot duke e qu me gju, ja nisin mi rrjëth sytlet. Atër ushtarët e qu e shohin edhe me e shkojnë i njëftojnë mëretin. Duke shpresu që mos është zbrapë për qëndrimit vetë dhe po konë për najt e vlatë atje që e kalonë, anaj kanë, si kur nda që kur përmenet familja, së dikush. Thot, kur e merë dhe të rjekë, thot, mos të këndru menje, thot, që po qonë? Thot, kështu me ndu, thot, si kur ti kishë edhe nimi shpirt atjirë, mi dhonë që të përë. Kur ti kishë në përë me të matë mirë që njëri edhe jetën e vetë e jepë, edhe nuk zëmbropësit pej fesë Allah subhanahu wa ta'ala. Atëher kur, aj me gjitha që e shetë dira atëher vendosmerin e ti, po kjo fjale prejk shumë. Edhe thot, unë e thot ta fali ty lirin nëse pranën me më putë në balë. Thonë e logarit një njëri që po dënë me djegë në vaj, një njëri që faktikisht e shetë që është një farfor me armiki përbetum nëse mundëm me thonë që se pranën atë në cilën jeti e veset vetën. Dhe në fund, me gjithë, vendosmërinë e tij kur e sheh, prap pranon vetëm një herë nëse e puth në ball, mjafton e arritun për ta, vetëm. Ja sot ku me ta fal lirin. Sot vetëm me kusht nëse i lirën krejt shortin. Krejt tash rob musliman sa jot. Atë pranon, sot krejt janë të lirum nëse e bën. E puth në ball, e lirojnë ato. E mon fjallin do me thonë për ndore, e liran ato edhe kretë ushtarë musliman. Kur vjen Mekë, në Medinë i tregojnë Omerit radiallahu anhu, dhe thot se është obligimi çdo muslimani mungrit edhe me të puthë ty në balë. Thot edhe një ma i pari i cili e bëj këta dhe janisi unë i pari. Kështu që ka shembu i vlazni si kuj e tjerë, që kam vo musliman në një periud që faktikisht që më krenu me fejnë që kanë, me besimin. Se besoni që, sidomos gjenerata e pare, sahabeve, ata janë njerë që kanë përjetu edhe kuën e kufrit. A që është njëri me jetu në ersirën e gjonave të kuëta, edhe me ata që ka orët islami. E kanë përjetu me shpirt, e kanë përjetu me zemë. Dhe na kem nevoj me njohët ma shumë ata njerës, me i marë shembul ata njerës, dhe pa dyshim që njëri sa ti njerë ma shumë, biografinë e pejgamberëve, biografinë e sahabeve, e muslimanëve të mirë qoftë edhe në periudat para sahabeve të muslimanët e parë të pejgamberëve të tjerë, atëherë e bën njërin që me kanë më i fortë me kuptuar që nuk është vetëm në islam, me kuptuar që kjo fe ose muslimanët me thonë më drejt, ka periuda ku ka Romje, ka Greqje, po me gjithë ato, ajo që është më e madhja e që mundet njëri me ngrit lartë është që ashtja e besimit edhe zemrës që e ka njëri në vetën e ti. Unë e lësë Allah subhanahu wa ta'ala, me na i forcu zemrat tona, me na i forcu besimin ton dhe me na rujt prej gjithë shkoje që e zbe besimin, e zbe imanin dhe të dalin për Allah pa që bërë. Allah vëjshë përbisht. Nëse ka dikush me vëjtë diqka, me fëjtë diqka me...